Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, gëzuar këtë vit të ri, vitin e ri 2020. Një vit që iku në mbrëmje, e një tjetër që trokiti në jetët tona, pasi akrepat e orës shënuan 00. Kremtimi i vitit të ri është një nga festat më tradicionale për shqiptarët që festohet në mbar vendin tonë e në të gjithë botën, duke shpresuar që ky vit të jetë një vit më i marrë për të gjithë shqiptarët, por për të gjithë në botën mbar, që feston në mënyra të ndryshme. Ne shqiptarët e kemi tradit me gjeldeti, me dhurata, me shampanjë, me vizita, me këngë, me puthje për qafime, pikërisht këtë natë të ndrimit të viteve, dërsa ky është një vit, fillim dekade, sjellët ky vit, gëzim në të gjithë familjet e bashkëdhetarëve shqiptar këtu në diasporë, ku pas punës e përparimit e sfidave të familjeve të tyre, sjellët ai progres në çdo hap të familjeve shqiptare, me urimin ton të përzemërt nga televizioni shqiptarëve të Amerikës. Ky vit është dhe viti i 20 vjetorit të televizionit ton. Një milestone, si që thonë Amerikanët, një moment arritje, që është sa moment gëzimi, aq dhe moment vlerësimi, por dhe moment sfidash të reja. Është ky vit i 20 vjetorit që do ta festojmë së bashku të gjithë, ashtu siç festuam mbrëm natën e ndrimit të viteve në Barton Manor, në tingujt e pashterur të muzikës sonë shqiptare, me leitmotivin ton, me ju për ju, që shënon një shembull suksesi për të gjithë diasporën e Amerikës. Do të kemi mundësi këtë vit të flasim për arritjet, të vlerësojmë punën tonë, por dhe suportin tuaj. E çënësi ka se kush këndonte, pavarësisht se ishin dy vëllezërit Korçar, Endre dhe Stefi, shqiptarët gëzuan si komb dje në Barton Manor. A ka më mirë të ngrihesh të kërcesh me vallën kosovare të kënduar nga dy Korçar, apo të këndosh Luleborin e Shkodrës e pasaj të kthehesh në Korçare o i çfarë? Muzika e rindë e mirit, zëri i Dorines dhe klarineta usta Met Mullajt e ndezën natën e mbrëmshme të ndrimit të viteve. Është një natë e veçantë, një natë dekade të re. Ishte një natë e paruar, me ju për ju, që në momentin e ndrimit të viteve, kurzoi me urimin gëzuar këtë dekadë të re, dhe vitin 2020, këtu në diasporë, por dhe në vendlindje, në trojet tona kombëtare në Ballkan. Ne shqiptarët e Amerikës e urojmë 2 herë gëzuar vitin e ri, një herë me orën e Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, Malësisë e Çamërisë, e një herë me orën e Amerikës. Qoftë viti 2020, një vit i begat për te i përqarjes dhe ndarjeve politike, por një vit i progresit, i përparimit, pasi populli shqiptar e meriton atë, dhe jo shpesher liderët politik të lidhur pas karrikeve. Është koha për ndryshime në të mirë për kombin tonë. Të shumët janë shqiptarët të cilët preferojnë ta kalojnë këtë festë edhe në shtëpitë e tyre, edhe këtu në Michigan, duke pritur që akrepat e orës të shkojnë 12 apo 00. E për vitesh tashmë janë shtuar dhe njerëz të cilët preferojnë këtë festë ta kalojnë në lokale, në restorante, ashtu sikurse ishte edhe mbrëmja e djeshme, ashtu sikurse festuan mbar shqiptarët këtu në Michigan, edhe në lokale të tjera, në grupime të tjera, në gëzime së bashku me këngëtar të ndryshëm, për të kujtuar sadopak gëzimin e vendlindjes dhe për të qenë bashk, pasi ndoshta viti i ri është një pretekst për të qenë të gjithë bashk, pasi puna e përditshme, jeta e përditshme na veçon disi. Natyrisht të rinë, edhe pse darkën në vitit të ri mund të kalojnë në shtëpi, preferojnë që orët e para të vitit të ri t'i gjejnë në për klabe e në për lokale. Ndryshe nga vitet e tjera në Shqipëri, përveç emigrantëve të kthyer që festuan vitin e ri, janë dhe shumë prej syresh që kanë udhëtuar për ta festuar atë jashtë.
por këtu në Shtetet e Bashkuara, të gjithë shqiptarët gëzuan së bashku me urimin e përbashkët gëzuar këtë vit të ri. Viti i ri prezanton ripërtritjen e jetës, ndërsa zakonet e traditës për kremtimin e tij, edhe pse në shekuj kanë pësuar modifikime, kanë ruajtur specifikat e tyre esenciale. Për shqiptarët në Shqipëri ende vazhdon gjeli i detit, këtu në Amerikë disi ka ndryshuar, por të gjithë, qoftë edhe në takimet e mbrëmjeve, preferojmë të shijojmë disi atë baklavan karakteristike që e terni nënat tona. Më kujtohet viti i ri dhe era e petëve që thashin përpara se të përgatitej baklavaja. Viti i ri është fest e gjendjes së mirë, e urimeve dhe dëshirave të mira, të shoqërimit, të argëtimit, të ngritjes së dollive, të tryezave të begatshme, të zbukurimit, të shkëmbimit të dhuratave të ndërsjella. E kremtimi i këtij viti të ri është një nga traditat më të vjetra, rituale që përsëritet tek shqiptarët dhe tek të gjithë popujt e botës, pa marrë parasysh racën, fen, kombin dhe përkatësinë e tyre të ndryshme. Këtë natë të ndrimit të viteve, gjatë pritjes së vitit të ri, shumë popujt të botës i karakterizon një spektër i gjerë, larmishëm, rritesh, besimesh, besëtnish, që janë krijuar si shprehje e dëshirave për ripërtritje, për pastrim, për largimin e demonëve të shpirtave të këqij, për kthimin e fatit, të lumturisë, të jetës më të pasur e më të begatshme. E shumë për këtyre veprimeve janë të ruajtura, kultivohen tradicionalisht edhe sot, edhe kësaj dite, edhe nga ne shqiptarët që jemi këtu në diasporë. Me urimin e bukur të përgjithshëm nga zemra, televizioni i shqiptarëve të Amerikës ju uron të gjithë dhe ju, teleshikuesit tanë, por dhe mbar bashkëdhetarët kudo që ndodhen, këtu në Shtetet e Bashkuara, por edhe në vendlindjet tona, aty në Ballkan, në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Malin e Zi, në Çamëri, kudo ku bukës i thohet bukë, gëzuar vitin e ri 2020, gëzuar nga televizioni i shqiptarëve të Amerikës, gëzuar e fat e bardhësi ky vit i ri.
Madonna itu kan vet juga. Si Madonna, e poi mi tocca poi io. Per 2-3 minuti. Vieni, na, te, sta, just, pes, 4, 3, 2, 1. Je bent de bal financierd. Na hervidi Saya dikesuai porsi unesto famili Presta festuan Coras badir mekverte Fusha eve male Vitiri kotenaje